ndodh puthja e parë në Big Brother VIP Kosova, Getinjo dhe Vivien, të dy së bashku. Reperi Getinjo dhe Vivien janë parë shpesh në krahët e njëri tjetrit dhe shumë mendojnë se mes tyre mund të ketë nisur edhe një romancë. Dhe dita ditës kjo gjë po vërtetohet më së shumti. Së fundmi po qarkullon në rrjetet sociale një video ku banorët ndodhen në kuzhinë. Që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Aty Getinjo i afrohet Vivienit dhe me sa duket aty rrëmbej një puthje. Më herët edhe banorët e tjerë treguan se ato shkojnë mjaft si çift. Dyshi janë filmuar edhe disa ditë më parë nga kamerat, teksa qëndronin shumë pranë njëri tjetrit. Mirpo Andi ka qenë duke i parë gjatë gjithkohës nga dhoma e surprizave. Ai ka parë në heshtje teksa dyshja përqafoheshin. Këtu MC Vivien u prek shumë atje qau pas eliminimit të Andit. Në spektaklin e mbrëmjes së dieshme, Vivien u shpreh sërish e prekur nga largimi i Andit, madje shtoi se ka humbur njerëzit që i do më së shumti në jetë. Por dim të themi se buzëqeshja e rruri këtyre në moment që ajo kaloi në krahët e Getinjos.